Mask me domate për pastrimin e fytyrës. Acidit natyrale, antioksiduesit, vitaminat dhe mineralet e gjendura tek domatet përmbajnë veti të mira pastruese që ndihmojnë në heqjen e grimit, papastërtive, qelizave të vdekura të lëkurës dhe neutralizimin e pjesëve të ndyrshme të fytyrës. Ja një mask efektive për rrudhat me produkte që gjende në kuzhinën tuaj. Këtë herë maskën mund të përgatisni me domate. Ju duhet një domate mesatare, të cilën duhet a vendosni të zjej për maksimum 5 minuta, më pas hiqni lëkurën dhe tulin, bëjeni pure duke i shtuar edhe 2 lugë çaj me mjalt dhe 1 lugë çaj me lëng limoni. Gjithë masën përhapeni në lëkurë dhe mbajeni për 15 minuta. Domatet janë të pasura me vitamina dhe lëndë si hekur, zinc dhe antioksidues. Ato mund të përdoren edhe për trajtimin e problemeve me aknet, poret e zmadhuara dhe yndyrën e tepërt.